Savić bën sot ikonë e teatrit shqiptar, i ka mbajtur të gjithë të mbërthyer pas ekranit, Medi Malkaj feston ditëlindjen. Medi Malkaj ka lindur në 20 mars të vitit 1952 në qytetin e Memalijet dhe këtë vit ka festuar 71 vjetorin e lindjes. Malkaj ka qenë një nga aktorët më këmbgulës në protestat kundër shembjes së teatrit kombëtar dhe ai që preku gjithë shqiptarët me syt me lot kur teatri kombëtar u hodh në tokë. Aktimi i bie në sy për përdorimin e elementëve të bufanadës, të berleskut, gjithashtu edhe për mbajtjen e një linje realiste, net e cila fiton për parësi të sjellurit dhe përshtatmëria ndaj tipit dhe karakterit që interpreton. Rrjedh nga një familje që ka patur lidhje me artin, baba i tij që këndonte shumë mirë, xhaxhai që luante në skenë si aktor dhe i binte baterist, gjithmonë si amator, pashtu edhe vllain e madh që bëri të njëjtën gjë. Nga ata rrjedh edhe Mediu që nga shoferu bë aktor i dashur, më shumë i njohur në zhanrin e komedisë. Ai që i ri kishte dhunti humorin dhe për këtë bëhet koshient që të arsimohej në këtë drejtim. Kështu në vitin 1980 në moshën 28 vjeç konkuron në Akademinë e Arteve përpara një jurie me emra të mëdhenj si Gëzim Kame, Timo Floko, Margarita Xhepa, Violeta Manushi, Luftar Pajo, Anastas Kristofori, Minella Borova, Birçe Hasko, Lazer Filipi e të tjerë të cilët e shpallën fitues. Pas diplomimit në vitin 1983, caktohet në estradën e Ushtarit me një aktivitet në këtë estradë prej 10 viteve. E që është më e keqja, asnjë nga rolet e tij në këtë estradë nuk janë të filmuara, pra 10 vite punë që i kanë ikur edhe pse bëheshin 4 premiera në vit dhe pse në këto 4 premiera Medi Malkaj luante 5 deri në 6 personazhe të cilat nuk janë askund në regjistrim. Më pas kalon në teatrin e varietes të Tiranës, nga ku aktori regjizori Koço Devole do të ketë një ndikim të madh në karrierën e tij. Është pikërisht Koço që ofron një rol të madh të Xhexha Brahos në telekomedin Gjuetia e fundit në vitin 1992. Në një anar të vitit 1993 papritmas të gjithë flasin për këtë personazh që mbante psikologjinë e një populli si bar në kuris, por aktori që e luante me aq mjeshtri nuk njihej, që nga ai moment të gjithë e njohin atë si Xhexha Braho dhe pak e përmendin emër. Në teatr do të gjejmë në disa role, si për shembull në rolin e babait në dramën Babai e Rushdi Pulahës, në rolin e Shëvalit në komedin Darka të Marve, e Veberit në rolin e Shmalcit në dramën Franku i Pest e Fridrit Dyrenmatit, në Katin e Pest të Shparajnë Sanderi, Kombit, Gomone, Darka e Gabuaret të tjerë. Në kinematografi dhe telekomedi gjithashtu ai ka interpretuar në shumë role, rolit i parë në jetë është ai i Milo Budolajt në filmin Prall nga e kaluara në vitin 1987, mëtej do të vazhdonin edhe rolet të tjera në shumë filma, si roli i Pjanecit në filmin Jeta në duart e tjetrit në vitin 1990, roli babait i Lolos në filmin Shpella e Piratve në vitin 1991, paharruar ato në telekomedin dhe skeqet ku pa dyshim më i suksesshëm mbetet Xhexha Braho. Në vitin 2007 merr pjesë në festivalin e Gjilanit, duke u shpallur aktori më i mirë i këtij festivali.